Shqipëria doli nga zjarri dhe fortune e pamposhtur, krenare, socialiste, me flamujt e kuq që e prinë për para. Festen e të çlirimit, populli ynë pret kudo me fitore të reja. Sot është 29 nëndorë. Do të kalojnë vitet, dhe për se cilin jubileu i madh do të mbetet i paharruar. Sot është ditëlindja Shqipërisë Socialiste. Gëzojnë zemrat, qeshin fytyrat. Ishte mesi i nëntorit të vitit 1974, kur në receptorin e ministrit të brendshëm Kadri Hasbiu, mbërrin lajmi më i kopshëm që mund të kishte njohur ajo zy ndonjëherë. Teleteksti i dërguar nga kryezbuluesi i sprovuar i shtetit komunist në Paris, njoftonte për një atentat të padiskutueshëm që ishte përgatitur të bëhej ato ditë vetë udhëheqësit suprem të shtetit Enver Hoxha. Pas atij deshifrimi, Hasbiu kuptoi pa ekuivok se lajmi i mbërritur bënte fjalë për një vendim solemn, për të cilin tashmë ishin marrë masa të plota për realizim në ceremoninë zyrtare të jubileut të 30 vjetorit të çlirimit të vendit nga pushtuesit nazifashist që pritej të realizohej ato ditë. Pikërisht për këtë aksion, në ato momente, ndodhej në Tiranë, i ardhur posaçërisht nga New Yorku i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një grup diversionist me në krye të famshmin dhe antikomunistin e përbetuar Avdul Banushi. As më pak dhe as më shumë, por pas këtij teleteksti, kreu i strukturës misterioze të sigurimit të shtetit tashmë kishte deshifruar informacionin e plot, se pikërisht tribuna madhështore e paradës ushtarake që do të organizoj ato ditë në nder të jubileut të madh, në të cilin do të përshëndeste triumfalisht dhe tepër pompoz udhëheqësi komunist, e ndërtuar në vendin e përhershëm të manifestimeve populiste përballë Hotel Dajtit, ishte vënë në shënjestër të grupit të sprovuar diversionist të ardhur posaçërisht nga kolonitë e emigracionit politik në Shtetet e Bashkuara. Në paradë, ai do të hipte në çatin e ndërtesave, apo në një pemë, apo diku, në një vënd që ai studionte, dhe do dëgjuante nga largë, se ishte kicës shumë i zotë i kështu. Ka që ishte dashur për kreu në organeve të diktaturës, që gjithë struktura speciale e sigurisë sekrete të shtetit të përjetonte rënqeshëm qastet e të merit të patreguar prej presionit të alarmit sfilitës të mbëritur me urgjensën maksimale. Në terrorin e tensionit psikologjik që përjetonin prej lajmit shokues që kishin marrë në ato ditë të vigjiljes së 30 vjetorit të çlirimit të vendit, autoritetet e strukturës speciale të sigurisë politike të shtetit të kuq për te alarmit zyrtar në mbar vendin, organizuan me urgjensë dhe hodhën në veprim të rrjetin e sofistikuar të bashkëpunëtorëve dhe aktivistëve vullnetar të degëve lokale. Në ato orë tensioni, sa hapë mbyll syt, Tirana u sundua nga qindra e qindra vëzhgues vigjilent të organizuar nga struktura speciale të zbulimit sekret. Qytetarët e thjeshtë që lëvizni në qendrën e kryeqytetit të mbuluar prej flamujve festiv, s'ka si të mos u bini në sy masat ekstreme të sigurisë së festimeve. Por, atyre, as që mund të shkonte ndërmend në ato ditë të egzaltimit euforik, se jeta e udhëheqësit suprem të shtetit që ndronte në fije të perit. Por, opinioni i gjerë publik, përveç sekretet dhe misteriozitetin si funksiononte shteti i kohës, nuk do ta mësonte dot as atëherë dhe asnjëherë tjetër
për tragjedinë që përgatitej të luajë në nomenklaturën më të lartë të Partisë Shtet, teksa do të rreshtohej në tribunën historike të paradës ushtarake. Histori edhe ngjarje të luftës së ftohtë, të ekstremeve politike të kohës me subjekte të pabesueshme të tipit filmave horror, të përshkruara me pasion karakteristik në sfilitjen e çuditshme të personazheve të përbetuara në eliminimin e njëri tjetrit. Pikërisht një enciklopedie e këtill, dukej se luaj në tragjikomeditë historike të subjekteve të sigurimit komunist të kohës, ku së shumti bëi fjalë për sulme dhe mbrojtje, mbrojtje dhe sulme në dy kampe kundërshtare për jetë avdekje mes tyre. Kur vajta unë në prill 61, Zogu kishte vdekur. Dhe Leka Zogu mori përsipër të vazhdoi pretendimin për të kthyer në front në Shqipëri. Dhe e filloi në një mënyrë të ashpër. Filloi të riorganizoj legalitetin. Ndërsa balli ishte më, mbazhonte më tepër në propagandë. E tillë tragjikomedi midis të dy palëve kundërshtare po duhej në mënyrën më të egër edhe në atë nëntor të ati viti të 74-s, kur një grup diversionist i kryesuar nga Gjirokastriti Abdul Banushi, i ardhur që nga emigracioni politiki i Shteteve të Bashkuarat Amerikës, pas misionit që ishte betuar të kryente, po vuante dhe sfilite i çnjerëzisht për t'i shpëtuar syri të qindra dhe mira forcave të Enver Hoxhës, që e kërkonin me fanatizm kanibal. Megjithatë, me shumë stres dhe tortur, teksa rrezikoi të zbuloj nga çasti në çast, ndërkohë që në interes të detyrës së vetë sublime, kishte arritur që të dilte edhe në parkun e madh Rinia, përballë të cilit ndodhej tribuna e shënjestruar prej tij, madje të ndiqte edhe provat e parakalimit të kuadrateve ushtarake, teksa e kishte kuptuar absolutisht se sigurimi komunist ishte tërësisht në dijenit të veprimeve dhe të qëllimeve të tij, e megjithatë, ai në vendosmërinë e tij të çuditshme arrinte që t'ja dilte duke kaluar nga një vend në një tjetër, ku ja ka dalë me shumë vështirësi për ndjekje së hedhshme të syve vigjilente të aktivistëve të zellshëm, mes të cilëve kishte dalluar personalisht edhe bashkëfshatarët e tij, të ardhur posaçërisht nga golemi Gjirokastrës për të patrulluar me shiritat e kuqt në krah. Ndërkohë, nga ana tjetër, vetë sigurimi po përjetonte situatat më të tmerrshme për fatin fatal që priste këdo në rast të funksionimit të planit ogurzi të atentatit. Fakt tepër i çuditshëm ishte që Abdul Banushi, megjithse dihej saktësisht nga sigurimi që kishte mbritur në Tiranë dhe se ishte vendosur në një banesë në ambientet rreth qendrës së saj ku do të zhvilloi parada, megjithatë nuk po mundej që të kapej, ashtu siç kishte edhe një të dhënë absolute që mbante në terror pafund sigurimin e kadrias Biut, që ai ishte i betuar me jetën e tij për aksionin që kishte synim të kryente. Japim me Francionin që është drejtuar tek një bazë e tyre nga Gjirokastra në Shalvare. Pavarësisht se këto fakte të këtyre subjekteve në periudha të ndryshme të asaj kohe janë thënë përciptas apo nuk janë përmendur fare, e vërteta e pamohshme si rasti i Abdul Banushit është një dhe vetëm një, dhe ajo qëndron në historinë e pashkruar të periudhës komuniste. Ndërsa misioni të njëjtit qëllim i grupit diversionist të drejtuar nga Xhevdet Mustafa, që do të ndërmerrej plot 7 vite më mbrapa periudhës së 74-s, do të përcillej tmerrsisht zhurmshëm nga mbar opinioni publik
për vetë rrethanat se si do zhvilloheshin ngjarjet e tragjikomedisë dekonspirative, përkundrazi ndryshe nga Mustafa, emri i Abdul Banushit, si dhe shumë ngjarje të tjera të asaj kohe të klasifikimit tepër sekret, për vetë politikat që luante shteti komunist, do të kyçej përfundimisht në kaskadat më misterioze të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Pavarësisht se betimi dhe vendosmëria e Abdul Banushit për të vrarë me çdo kosto Enver Hoxhën nuk e dallon as pak nga betimi i vet Xhevdet Mustafës. Vetëm sot, pas kaq e kaq dekadash, pas atyre ngjarjeve dhe situatash enciklopedike, teksa kontaktojmë eksponentët më të lartë të zbulimit komunist të kohës në Perëndim dhe aktor të drejt për drejt në këto ngjarje, siç është kryezbuluesi Hasan Luçi, i cili nkryet një rrjeti teje të sofistikuar agjenturor, teksa zyrtarisht ishte i maskuar me detyrën diplomatike të sekretarit të parë të ambasadës shqiptare në Paris dhe që ka qenë pikrisht ai personi që ka njoftuar Kadria Zbiun për atentatin tragik që pritej të kryej në strukturën më të lartë të shtetit të atërshëm, mësojmë saktësisht të vërtetat e mëdha dhe historitë enciklopedike. Sot, teksa bisedojmë me profesionistin e zbulimit Hasan Luçi, i cili 26 vite në kryet shërbimit sekret, bëri të mundur që të menaxhoj dhe të informoj shtetin komunist, jo vetëm për grupin e Abdul Banushit, por ai është pikrisht personi që në përmjet zbulusve të ti, ra në gjurmë të bandës e Xhevdet Mustafës, ndërkohë që menaxhoi historikun e mbritjes së saj deri në Shqipëri. Mësojmë edhe saktësinë e lajmit të çuditshëm se Enver Hoxha pas ka shpëtuar në fije të perit falësh vendosjes së tribunës nga Hotel Dajti tek Kryeministria, që ka ndodhur pikrisht mes natën e fundit para fillimit të paradës. Një çudi e tillë politikës asaj kohe është aq e vërtet sa ç'është i vërtet fakti që nga informacioni i frikshëm që Luçi kishte dërguar, kishte mbritur deri në zyrën e Hoxhës, i cili për te i tronditjes dhe pasigurisë, si që dijej, e kishte krejt të pashmangshëm agendën e daljes në minutën e caktuar në tribunën qëndrore të parakalimit të ushtrisë. Abdul Banushi erdhi këtu që të kryente atentat kundër Enver Hoxhës. Të vriste Enver Hoxhën. Përshëndetjet e zjarta partisë sonë të lavdishme, përshëndetje nga zemra shokut Enver Hoxha, urheqësve të popullit dhe të partisë sonë. Parakalimin e hap Akademia Ushtarake Mehmetçiu, në të cilën përgatiten kuadrët e larta për shumë lloje armësh dhe shërbimesh të forcave të armatosura. Thank you.
të qeshur e të lumtur, parakalojnë pionjerët për para udhëheqësve të dashur. Dhe japi me Francionin që është drejtuar tek një bazë e tyre nga Gjirokastra, në Shalvare. Në atë nëntor të vitit 1974, Shqipëria komuniste kishte ditë që priste të festonte me madhështi 30 vjetorin e shlirimit vendit nga pushtusit nazifashist. Mëse shumëti, ajo atmosferë ndjeje tek banorët e kryeqytetit, të cilët prej javësh dhe muajsh mbushnin çdo mbasdite gjatësinë e bulevardit Dëshmorët e Kombit për të parë provat e përgatitjes së kuadratave të parakalimit ushtarak në demonstrimin e bujshëm që do të bëjë përpara Enver Hoxhës në ditën historike të 29 nëntorit të atij muaji. Por publiku i gjerë kryeqytetas, teksa shikonte provat e përhershme të parakalimit, veçse do të shikonte disi i habitur që tribuna madhështore ku do të qëndronte pompozë Enver Hoxha dhe biroja politike e partisë shtet e ndërtuar prej mëse 15 ditësh tek vendi vetë historik që deri në atë kohë ka qenë përpara Hotel Dajtit dhe që ruhej me fanatizëm nga gardistët e armatosur të sigurisë së personaliteteve komuniste, as që do të shkonte ndërmend se lëvizja e saj gjatë natës së fundit para paradës dhe pikrisht mëngjesi i ditës jubilare të 29 nëntorit, kur dhe do të zhvilloj parada ushtarake, do të gjente tribunën të mbirë befasisht për balë kryeministrisë, ku vijohit qëndronte deri edhe pas vdekjes së Hoxhës dhe që u bë kish për arsyen madhore për të shpëtuar nga goditja me kundërtank apo me armë të sofistikuar, gjë për të cilën kishin ardhur njerëz të përgatitur posaçërisht nga New Yorku. Diej tashmë se ditët e parakalimeve të organizuara të banorëve të kryeqytetit dhe kryesisht të paradave ushtarake ishin të shndruara në ditë të demonstrimit të fuqisë dhe të shkëlqimit të pushtetit të Enver Hoxhës. Tribuna e kuqe, tepër madhështore dhe hirënd, e cila në përvazet mbështetës qarkoi me copë fanellate të bardhë, në ditën e parakalimit të trupës njerëzore dhe të arsenalit ushtarak të gjitha llojeve të mjeteve dhe të armëve, e që për më shumë se 2 orë do të mbante të mbërthyer me emocion ekzaltues sytë shqiptarëve, as që mund ta mendonin se edhe në atë tribunë, mes atij shkëlqimi dhe super masash sigurie, jeta e udhëhesit komunist nuk qenë kish edhe aq e sigurt. As që mund të binte ndërmend në ato momente parakalimi, se edhe aty në maj të madhështisë tribunale, Hoxha ishte i rrezikuar seriozisht nga shumë njerëz dhe organizata antikomuniste që nuk e dëshironin as pak jetën e tij. Saktësisht, në të vërtetë, në ato momente ka qenë grupi i drejtuar nga Gjirokastriti Abdul Banushi, i cili i detyruar nga rrethanat e fundit pas masave të sigurimit që kishte ndryshuar vendvendosjen e tribunës, po ndiqte parakalimin ushtarak anës bulevardit, i ndodhur saktësisht tek ura e lanës, prej ku dukej së largu edhe silueta e udhëhesit. Po kush ishte kryezbuluesi i shtetit komunist në Perëndim, i cili mbante kontakte të drejtë për drejta me ministrin historik të punëve të brendshme, Kadri Azbiun? Ndërkohë që është pikërisht personi që mori informacion dhe mbante në kontakt për grupin e frikshëm të 74-s, që kishte tronditur Tiranën zyrtare për misionin e madh që kishte ndërmarrë në Shqipëri. Cili ishte personi me misionin më misterios të asaj kohe dhe që më së shumti në mbar kolonitë e emigracionit shqiptar në Perëndim, prej 15 vitesh, njihej si krye diplomati ambasadës sonë në Paris, ndërkohë që për 26 vite ka administruar një informacion të habitshëm të fushës së zbulimit strategjik, duke qenë në gjurmë të shumë situatave kritike që pritej të ndodhnin në Shqipëri. Hasan Luçi,
ka lindur në vitin 1936 në fshatin Kuç të Labris. Pas përfundimit të arsimit fillor në vendlindje dhe gjimnazit të Gjirokastrës, në janarin e vitit 1956, ati ju plëcua pasioni për të dërguar për studime në një prej shkollave më të njohura të zbulimit në Moskë, të ish bashkimit sovjetik. Pas këthimit nga Moska, në vitin 1958, si zbulues profesionist dhe vijimit të punës në godinën hijerën të Ministrisë së Punëve të Brendshme, ai nuk do t'i ndërpriste studimet, por paralelisht do të vijonte arsimimin në fushën e shkencave politike të Universitetit të Tiranës, duke u kualifikuar kështu si një kuadër me shumë perspektivë për fushën e zbulimit në Ministrinë e Punëve të Brendshme, të drejtuar nga Kadri Hasbiu. Hasan Luçi është një nga emrat më të bujshëm të zbulimit të shtetit komunist, me një eksperiencë më se 46 vjeçare, duke u bërë kështu një nga kuadrët më të zëshëm të kësaj fushe. E si kuadri spikatur i zbulimit të shtetit komunist, në korrikun e vitit 1961, me vendim të veçantë të sekretariatit Komitetit Qendror të Partisë së Punës, Hasan Luçi dërgohet në një nga misionet më të rëndësishme në Perëndim. Për 15 vite me radhë, nën maskimin e detyrës diplomatike në ambasadën shqiptare në Paris, si sekretari par i saj, ai do të ishte kryezbulusi më i rëndësishëm i Shqipërisë në vendet e Perëndimit, kryesisht Francë, Angli, Belgjik dhe pothuajse gjithë Europën perëndimore. Dhe ku arritit, krijonte dhe sofistikonte një rrjet perfekt të spionazhit komunist në radh të emigracionit politik shqiptar në Mërgim, ku më shumë se 30 agjentë të besuar, pjesë e komunitetit këtyre kolonive në emigracion, lëvistin në hapësirën europiane dhe amerikane, si në New York, në Itali, Vienë, në Gjermani, si dhe në vendet skandinave. Nën survejimin e rrjetit zbulues të drejtuar prej Hasan Luçit, kanë qenë grupe historike diversioniste të shumë njohura në opinionin e gjerë publik për rëzimin e pushtetit e Enver Hoxhës, si ai i Avdul Banushit, apo i Gjebdet Mustafës, të cilët, përveç të tjerash, kanë qenë edhe me misionin më ekstrem për eliminimin fizik të vet Hoxhës. Por pikrisht në vitin 1982, me zbarkimin e bandës së Gjevdet Mustafës në Shqipëri, Hasan Luçi, i cili në detyrën e shefit të zbulimit shqiptar, si person përgjegjës që kishte menaxhuar të gjithë veprimtarinë dhe qëllimet specifike të saj, në mënyrën më enigmatike dhe misterioze, çuditërisht dhe befasisht, do të shmangej fare nga ky operacion që konsideroi nga më strategjikët për kohën. Madje, për pak kohë më mbrapa, pavarësisht përvojës admirueshme si super ekspert i zbulimit dhe i kundër zbulimit, do të përjashtoi fare nga radhët e sigurimit. Në mënyrë të logjikshme, kuptoi se mbi të tashmë si edhe tek shumë kolegë të tij, po zbatoi në mënyrë të qetë porosia e prerë Enver Hoxhës dhe në Kurani Sajt për përjashtimin e të gjithë kuadrëve që kishin bashkëpunuar me Kadri Hasbiun. Kuptoi qartë se ligji i mosbesimit të mosbesimit kishte funksionuar në mënyrën më normale edhe mbi të. E kjo, ndërsa subjekti i ngjarjes son, zë vend në nëntorin e vitit 1974, kur Hasan Luçi që nga Parisi, po njoftonte Kadri Hasbiun për atentatin e Enver Hoxhës, ndërkohë që prezantonte emrin e Avdul Banushit si një ekspert në fushën e atentateve dhe njeri gjakftot dhe të betuar deri në vdekje për misionin që kishte marrë për sipër. Se ishte qitës shumë i zotë kështu. More informacion, do të deklaronte Hasan Luçi për atë periudhë se më 30 prill 1974, fronti i rezistencës antikomuniste me kryetar Vasil Gërmenjin dhe sekretar Avdul Banushin, mori vendim që ai vit të ishte viti aksioneve konkrete në Shqipëri, ku do të angazhoheshin të gjithë luftëtarët e lirisë. Por më e veçanta e atij takimit të jashtëzakonshëm ishte se, ndër të tjera, u mori dhe vendimi më ekstrem që mund të mendojë. Dhe më e keqja akoma, ishte se për atë detyrë nuk u caktuan e njerës të përgatitur në shkollat rastit, por u caktuan 5 djemë të fuqishëm, me në krye, si që edhe e kemi përmendur, Avdul Banushin, i cili ishte njeri i aksionit dhe i vetmëkimit. Avdul Banushi kishin balis në rinin e ti. Ishte arratisur në Gjermani, në Shqirim, pas ta ju kje, në dhe, vazhdoj përsëri pak nëjësit, dhe u arratis përsëri. U kryua një organizatë nga Komiteti Shqipëri e Liri New Yorkut, Rezistenca Antikomuniste Shqiptare. Krijuar nga CIA, do më thënë që këta mirnin për sipër shlirimin e Shqipëris
nga komunizmi. Ishin njerëzit e Lekazogut të ngarkuar në këtë organizat që të kryenin këto veprime. Po që këta ishin bashkëpunëtorë në veprimet e tyre. Po kush ishte më sakt Abdul Banushi, i cili pavarësisht se ishte një emër i papublikuar për opinionin e gjerë, në të vërtetë ishte bërë një shqetësim i veçantë për zbulimin dhe kundërzbulimin shqiptar të viteve 70, deri dhe për vetë ministrin Kadri Azbiu. Ai sa jepeshin urdhra të përditshëm dhe të përjafshëm nëpërmjet rrjetit të jashtëm agjenturor të sigurimit të shtetit për të mos e lënë asnjë moment jashtë survejimit rigoroz. Nga vinte ky njeri armatosur deri në dhëmb dhe me një betim të habitshëm që nuk merrte parasysh dhe supersigurinë e jashtëzakonshme të Enver Hoxhës, por nisej me një pasion maramendës për ta vrarë me çdo mundësi. Abdul Banushi ishte nga golemi Gjirokastrës, i cili në periudhën e luftës nazifashiste ndryshe nga familjarët e tij, kishte qenë eksponent i rinis balliste. Fati i keq që e kishte përndjekur përbindshëm që në rininë e hershme e kishte shndruar jo thjesht në një antikomunist të zakonshëm, por një veprimtar tepër luftarak, me një vendosmëri dhe betim të habitshëm. Fundi i vitit 44, Abdul Banushin e gjen në Gjermani. Në rrugën e rikthimit për në Shqipëri, në tetorin e 45-s, stacioni i fundit, ku do të strehoheshin pas ditësh udhëtimis filites, do të ishte kampi provizori i emigrantëve në Rom, ku për çuditë e fatit, rasti do t'i sillte mundësinë e njohjes personale dhe të takimit veçantë me eksponentët më kryesor të ballit kombëtar. Ishin pikrisht të shumë njohurit e historisë asaj kohe, Mithat Bejfrashri, Lec Kurti, Ali Bej Këlcyra dhe Erasim Babameto. Ajo bisede, asaj natë interesante, do t'ishte dhe kthesa e fuqishme e jetës së Abdul Banushi. Pas saj, çuditërisht, ai nuk do ta kishte më në dorë fatin e tij, sidoqë që të vepronte dhe në çfarë do rrethana që të ndodhej. Pas asaj nate, ai nuk do të mund të kontrollonte dhe të parashikonte situatat dhe fatkeqësitë e tij personale. E kjo pasi në momentin e zbritjes në atdhe, do të skedoj në listat e zeza të zbulimit komunist si element tepër i rrezikshëm dhe plank prishës për shtetin e kuq, i cili kishte filluar instalimin e zellshëm në mënyrën më revolucionare. Gjithçka kishte ndodhur nga një veprim fare i zakonshëm dhe krejt i pamenduar. Ishte një pako sekrete për familjen që Rasim Babameto ia dha në Rom Abdul Banushit në çastin që do të vijonte rrugën e kthimit në atdhe. Por rënja e saj në dorën e kontrollit partizan të aerodromit modest të Tiranës në çastin e zbritjes do të ishte edhe burimi i të gjitha ndrallave shkatëruese të jetës së tij, e aqsa do të detyrohej të ndërmerrte veprimet më ekstreme të natyrës së vet. Me këtë pako misterioze të gjetur në çantën e Banushit, njerëzit e shtetit komunist, për te i të tjerash, mësuan së pari për shoqërinë e idealit që Banushi kishte me krerët kryesor të ballit kombëtar të demaskuar histerishëm nga vetë Enver Hoxha si heretikët më të rrezikshëm të vendit. E kështu vetëm në pak ditë do të niste kalvari çnjerëzor mbi jetën e Banushit. Ai tashmë i shpallur i rrezikshëm, nuk do të mund të gjente qetësi në asnjë moment dhe në asnjë situatë. Për vite dhe dekada sa të jetonte në vendin e tij, Abdul Banushi do të kalonte tmerre të padëgjuara të tilla, sa do të arrinte që të bënte me veten e vet edhe betimin më solemn të tillë, të sakrifikonte jetën e tij në luftën kundër komunizmit shqiptar. Pas këtij betimi, jeta e tij tepër e çuditshme do të kishte vetëm një qëllim, që çdo ditë dhe çdo sekondë jete do t'ia kushtonte vetëm kësaj lufte, të cilën do ta konsideronte luftën më të shenjtë që mund të bënte për popullin e vet. Por si kishin rrjedhur ngjarjet që Abdul Banushi arriti atë ditë të 9 gushtit të 61-shit, kur do të linte përfundimisht atdheun të bënte betimin më ekstrem të jetës së vet, konkretisht që në tetorin e 45-s, kur do t'i sekuestroi pakoja misterioze e Rasim Babametos, dërguar familjarëve të tij, Abdul Banushi nuk do të mund të rrinte më shumë se një muaj mes familjarëve të malluar në fshatin e lindjes. E kjo për vetë faktin se pikërisht në dhjetorin e po atij viti, në golemin e thellë të Gjirokastrës, do të mrinte makina e frikshme gaz sovjetik e degës së brendshme për ta marrë nga shtëpia me pranga në duar. Pas saj, në zyrat sekrete të hetuesisë së Gjirokastrës dhe në pak kohë në burgjet më famkeqe të kohës, as më pak dhe as më shumë, por qyshat natë do të fillonte kalvari pa princip
i torturave dhe i presioneve profesionale të hetuzve të posaçëm, të ashtu quajtur të popullit. Dhe këto histori pyetjesh dhe denigrimesh të përbindshme do të përsëriteshin çdo ditë dhe çdo orë, derisa të kalonin plot 15 vjet në burgjet më speciale për armiqtë e sistemit të kuq. Por më e pabesueshmja dhe më e paimagjinueshmja, Abdul Banushit do t'i vijonte t'i ndodhte edhe pas mbarimit të dënimit të rënd 15 vjeçar. Kështu, kur do të dilte nga burgu i Burrelit, vetëm 10 shkurt të 61-shit, ai sërish nuk do të mundej të shijonte më shumë se 3 ditë çmalljen pranë prindërve në fshatin e tij të lindjes, pasi pikërisht më 13 shkurt, pra të 61-shit, ashtu si edhe në dhjetorin e 45-s, janë mbritën sërish njerëzit e degës së brendshme të Gjirokastrës, ku jo komunikua urdhri me njërshëm i dikasterit të frikshëm të Tiranës për t'u plasur brenda natës si internuar special në zonat e fjerit. E teksa Abdul Banushi po ndiqte fatin e stërmundimshëm të varur në zyrat sekrete të Tiranës, dukej se dal nga dal po mësoj me jetën e të internuarit të survejuar si njëri i rrezikshëm. Por jo, jo, kusuret politike për të s'kishin të mbaruar. Ai nuk e dinte se, pavarësisht se jetonte në internim, sërish përbënte shqetësim për qendrën. Ai nuk e dinte se ishte marrë një vendim që ai duhej të rinte veç në burg, pasi jeta e lirë, me sa dukej, nuk sillte garanci për kupolën politike të Tiranës. Këtë gjë do ta mësonte atë mbrëmje të 8 gushtit të 61-shit, kur do t'i hidheshin publikisht prangat në mes të qytetit të Fierit, teksa ishte në shëtitin e zakonshme me mikun e tij të shquar Sejfullah Maleshovën. Ndërsa do të hidhej në një prej dhomave të degës së punëve të brendshme të atij qyteti, Abdul Banushi kuptoi qartë se i ishte ripërgatitur në mënyrë të pashmangshme qelia e të burgosurit politik si armik i rrezikshëm. Ishte një pështjellim tronditës që po përjetonte në ato momente në tërë qenien e tij. S'kishte veç se 6 muaj që ishte liruar nga burgu ku kishte hyrë që në dhjetorin e 45-s, e tashmë pavarësisht se edhe këto 6 muaj i kishte kaluar si internuar nën survejim të rrep, do t'i duhej që të vijonte jetën e tij të mallkuar veç në burg. Tronditja dhe pështjellimi rënqetës, i cili u përjetua në ato çaste, teksa prej orësh rrinte i shtrirë në dyshemene qelisë erët, siç e kishin shtyrë, filloi. E teksa përjetonte pushtetin e vorbullës së mendimeve torturojnëse, i erdhi në formë rrufeje me flakërimi verbuese, vegimi më i çuditshëm që mund të mendonte. Në pak sekonda, u ngrit rëmbimthi, shtrëngoi grushtet dhe thiri me pasion të frikshëm: "Vdekje Alieri." Po po, i dha me solemnitet vetes urdhrin të vdiste, por vetëm duke luftuar komunizmin. Ai nuk duhej të nënshtroi. Betimi i tij përbënte alarm për tërë qenien. Duhej të luftonte me çdo mënyrë dhe çdo mjet derisa të vdiste. Që nga ai moment duhej të bëhej luftarak. Duhej të luftonte komunistët që nuk kishin ndërmend të kishin mëshirë për të ndonjëherë. E jeta vdekje, e jeta vdekje. Betoi dhe vetëm betoi me z dhe nën z. Aq ditë sa do të jetonte, do të jetonte vetëm për të luftuar komunizmin e vendit të tij. Prandaj edhe natën e ankthit, ai teksa përsëriste e përsëriste betimin e tij, befas u kujtua si Luani i zgjuar nën qark dhe u kujtua se ishte brenda qelis. Atëherë i tha sërish vetes se duhej të shpëtonte. Kur gjë nuk dinte si mund të shpëtonte, por dinte se vetëm duhej të shpëtonte atë natë. Duhej të shpëtonte nga kalvari i tmerrit që e priste që të nesërmen. Filloi të ngrinte duart lart dhe të thëriste Zotin për ndihmë. Do të kalonin orë të tëra që mendonte arratisjen, duke rrahur në mendjen e tij lloj-lloj mendimesh dhe lloj-lloj mundësish, dhe duke thëritur nën z me gjithë shpirt Zotin që se kishte besuar ndonjëherë. Ai dinte vetëm një gjë, se duhej doje mos të arratisej. Ishte vetëm një mundësi që mund t'i shpëtonte skaterës rënqetëse ku po e plaste fati. Dhe vërtet, erdi momenti që ju duk se Zoti e dëgjoi. Vegimi krijuar në trurin e tij tepër aktiv të asaj situate, besonte se Zoti e dëgjoi, aqsa nuk e diskutonte fare, se ashtu siç po i vinin mundësit, engjëlli mbrojtës të mund të ishte i padukshëm brenda aty, në qelinë e tmerrit të tij. E besoi se engjëlli mbrojtës i tij, çuditërisht dhe mrekullisht, me sa duket në atë situatë kritike të jetës së tij, i erdhi në mbrojtje.
s'kishte si e shpjegonte ndryshe atë mundësi që i krijuan rrethanat që bën të mundur që në pak minuta të mund ta shikonte veten në rrugë të arratisur nga dhoma e izolimit të degës së brendshme të fierit. Gjithë mendja dhe tensioni nervor brenda qelis bën që banushi të mund të gjente zgjidhjen në orët e para të mesnatës, ku me qelsin e barakës së banimit mbetur në xhep në momentin e arrestimit, arriti që të zhvidhoste bravë në derës së izolimit e në kohë të pallogaritshme mes ankthit dhe pasigurisë, duke mundur që të mashtronte edhe rojen e portës së madhe, mbriti në rrugën kryesore. Ishte mesnata e 9 gushtit të vitit 1961, kur i porsa arratisur nga dega e brendshme, Abdul Banushi la fierin i hipur në karoserinë e një makine të rëndom të maldrash dhe në pak orë a i mbrin në qytetin Gjirokastrës. Ishin orët e para pas mesnate, kur i duhej me pa tjetër që të kalonte kufirin para agimit. Mëngjesi do t'ishte shumë vonë, pasi do t'pikase i largimi nga qelia dhe do t'jepej alarmi fuqishëm për i prangosjen e ti, ndërkaq që do t'mereshin masat e repta në pritje me vigilencë në tër vijën kufitare të vendit. E nëse do të mund të kalon të kufirin, do të ishte vetë një rrugë që ai të shpëton të jetën. Por si të mos e beson të kur, edhe për çudinë e pa imaginuar, fati i mbarë natë natë të stërmundinshme, do të shoqëron të hap pas hapi, deri në lirin përfundimtare. Çdo veprim për të arritur në kufi, i bëj shumë më i letë nga sa e kishte menduar. Do ishin momentet e para zbardhjes, kur pas kilometrash të tëra në këmbë, do ta shikonte veten në majën e Boretos në Gjirokastër. Ishte në një shkurrë përballë klonit të vijës kufitare, por pavarësisht disa peripecive kritike, do të mund ta kalonte me sukses edhe atë pengesë të fundit. Në pak minuta, pas studimit të një shtegu dhe pas një vrapimi i maramendës të pabesueshëm në disa kilometra, ai do të ishte gjallë në tokën greke si i arratisur politik. Bazën e fundit e emigrantit antikomunist do ta kishte New Yorkun e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vend që përfundoi në qershor të vitit 1962. Por aty nuk do të dëshironte as pak që të merrej me jetën e tij private. Ai kishte bërë një betim dhe atë do ta zbatonte për jetë pa vdekje. Kështu, menjëherë pas mbritjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Abdul Banushi do të fillonte që të vinte në zbatim vendimin e tij. Detyra e tij do të ishte veç të organizojë në luftën kundër komunizmit që e kishte detyruar të ikte nga vendi i tij me tmerr dhe ankth të patreguar. Aty do të krijonte kontakte të forta dhe tepër miqësore me Hasan Dostin, Jafer Devën e të tjerë. E vetëm në pak kohë të aktivitetit të atijshëm antikomunist, ai do të shndrohej në një njeri tepër impulsiv dhe me një dëshirë të papërmbajtshme për të luftuar konkretisht kundër shtetit komunist. Ishte njeriu që kërkonte aksione dhe veprime konkrete. Kërkonte të ngarkohej me detyra sa më specifike, pavarësisht pasojave. Një njeri që ishte shumë i vendosur, por që më kryesorja e veçanta ishte që në asnjë moment nuk rrinte duar kryq. Ai së bashku me grupin e tij kishte bërë përgatitje të mëdha fizike me specialistët më të mirë të zbulimit amerikan. Ai organizua
dhe ju nështrua ndërkohë disiplinës së rreptë dhe aktivitetit organizuar të Frontit Rezistencës Antikomuniste Shqiptare, që u krijua pas organizimit të mbledhjes së përbashkët të 5 partive shqiptare në Madrid të Spanjës në vitin 1972. Pikrisht në shtatorin e vitit 1973, Avdul Banushi zgjidhet në forumin drejtues si sekretari Frontit të Rezistencës. Grupi prej 5 vetësh, i kryesuar nga Banushi, që kishte caktuar Fronti i Rezistencës Antikomuniste për aksione konkrete, arriti që të zotronte aftësi të jashtëzakonshme të përgatitjes fizike, mendore dhe psikologjike, të tilla që ishte e vështirë që të mund të bini në gratskë të kundështarit. Njerëz të tillë që ishin të veprimit dhe të betimit solem të kësaj natyre, në atë kohë nuk funksiononin më në shkolla apo në pika stërvitore legale, pasi ata ishin përherë në vëzhgim të zbulimit komunist, sepse emri Avdyl Banushi në atë kohë kishte arritur që të ishte shumë i njohur në organet e zbulimit dhe të kundër zbulimit shqiptar, aq sa bëheshin të gjitha përpjekjet dhe shfrytëzoheshin të gjitha mundësitë profesionale për të mbajtur në survejim të vazhdueshëm. Prandaj në këtë stad dhe në këto situata, për aktivitetin e tyre, për të humbur gjurmët, ata lëvisnin nëpër Europë, duke kaluar nga një kryeqytet në tjetrin. Kështu, për të stërvitur profesionalisht si zbulues për hyrje diversive në Shqipëri, ata konkretisht kishin shkuar jo vetëm në Gjermani, në Francë, në Itali e gjithë, por deri edhe në Amazon, aty ku janë njerëzit e egër. Të gjitha bëheshin për të humbur nga syri zbulimit komunist të Shqipërisë. Në zyrat sekrete të Ministrisë së Brendshme ishte i njohur fakti që Avdul Banushi me grupin e tij kishte arritur që të hynte disa herë në Shqipëri dhe të organizonte Frontin Rezistencës Antikomuniste në disa qytete të ndryshme të vendit, ku edhe kishin bazat sekrete. Kështu, mes peripecish dhe rrezikjesh të mëdha, ku në 10 raste e ka shpëtuar jetën vetëm falë mrekullive të fatit, ai kishte arritur që të shkonte disa herë në bazat e tij antikomuniste, në Gjirokastër, në Vlorë, në Dukat, në Fier, në fermën çlirimit të Fierit, në Tiranë, Macukull të Buredit, dhe kishte mundur që t'i arrinte paq, duke mundur që të dilte pa u lagur jashtë kufirit shtetëror shqiptar. Këtë guxim dhe këtë iniciativë ai do ta ndërmerrte vazhdimisht, derisa një ditë, pas një kombinimi të studiuar të sigurimit, i cili arriti t'i infiltroi në radhë të grupit të tij njerëzit e vet, të binte në pragat e gardistëve të kuq. Do të ishte dhjetori vitit 74, kur Avdul Banushi do të binte përfundimisht në prangat komuniste për të përfunduar në burgun e Buredit, prej dhe nga do të dilte veç pas viteve 90, kur komunizmi të mos ishte më. Ai, si një njeri me karakter të hekur, do të vijonte të ishte konsekuent në betimin e tij deri në vdekje. Edhe pas burgimit dhe pas torturave çnjerëzore, ai nuk do të shfaqte asnjëherë pendes, por do të deklaronte me krenari betimin e tij për të luftuar komunizmin e Enver Hoxhës. Këtë do ta deklaronte prerë dhe i vendosur edhe para vetë ministrit Kadrias Biu, i cili në një prej ditëve e kërkoi të bisedojë personalisht në ambientet e burgut. Por këtë betim do t'ja shprehte edhe vetë Hasan Luçi, i cili do t'a vizitonte në qelinë e errët të burgut për t'a liruar në këmbim të bashkëpunimit. Dhe një ditë të kem të lirë, do t'i deklaronte ai, do t'a shfrytëzoi t'i vendos bombat komiteti qendror ku punon Enver Hoxha. Vetëm në periudhën e vitit 74, kur mori përsipër detyrën e eliminimit fizik të Enver Hoxhës, Avdul Banushi kishte organizuar dhe realizuar bombardimin e dy godinave të ambasadave shqiptare. E para ishte në Rom, ku në orën 02:00 pas mesnatë, të datës 21 maj 74,
bëri shpërthimin e llaktarshëm pas eksplozivit që arriti të vendoste në ambientet e ambasadës. Dhe e dyta, ishte goditja që u bë në shtator të po ati viti në godinën e ambasadës në Paris, të ndodhur në lagjën e ambasadave rruga numër 131, rrugë de la Pompée, Paris 16. Kështu, si pas kryes bulusit komunist të asaj kohë në Perëndim, nuk ishte e rastit që fronti i rezistencës antikomuniste caktoi pikërisht grupin e drejtuar nga Avdul Banushi për të mbritur në Shqipëri për misionin më të vështirë që mund të mendoj, pasi nga kushdo dihej shumë mirë se siguria dhe ruajtja e tij ishte e një shkalle të paimagjinueshme. Banushi do ta merrte përsipër atë detyrë, siç dhe do të merrte shumë e shumë të tjera, derisa një ditë pas kombinimeve që do të bënte sigurimi komunist ndaj tij, në fundin e atij viti teksa do të rihynte në territorin shqiptar për aksionin e hedhjes në erë të busteve të Stalinit dhe ambasadës kineze, do të binte prej makinacioneve dhe do të përfundonte në arkivolin e torturave të Burgut, ku kishte kaluar disa dekada. Do të dilte prej andej vetëm pas vitit 90, ku do të mund të përshkruante në një ditar tepër interesant kalvarin e ngjeshur të veprimtarisë së tij antikomuniste, ndërkohë që nuk do të harronte të takonte për kafe edhe vetë kundërshtarin e tij të hershëm për jetë vdekje Hasan Luçin, me të cilin tashmë do të ndanin hallet e pleqërisë. Madje nuk harroi që Hasan Luçi t'i dhuronte me dedikim patriotik edhe një kopje të ditarit të tij të dhimbshëm, një Z në errësirë. Vajta unë në prill 61, Zogu kishte vdekur. Dhe Leka Zogu mori përsipër të vazhdoj pretendimin për të kthyer në front, rezistenca antikomuniste shqiptare. Ishin njerëzit e Leka Zogu të ngarkuar në këtë organizat që të krijonin këto veprime. Më 29 nëntor 1974. Do të shkruante vetë Banushi në shënimet e tij, vetëm pak kohë para vdekjes, të titulluara një Z nga errësira. Regjimi totalitar komunist do të festonte 30 vjetorin në ardhjes së tij në fuqi. Me rastin e kësaj ngjarje, kryesia e frontit të rezistencës vendosi të dërgojë në Shqipëri një grup prej 5 djemësh të zgjedhur hetrima. Kësaj radhe ata duhej të përballonin disa detyra të vështira, ndoshta nga më të vështira të kryera nga ne deri në atë kohë. E para, mundësisht të hidhej në erë ose të mitraloj tribuna ku do të qëndronte udhëheqja e hierarkisë komuniste me në krye kriminalet Hoxha e Shehu. E dyta, të hidheshin bomba në ambasadën kineze, detyrë kjo e pa kryer më parë për shkak të vështirësive. Dhe e treta, të krijoheshin lidhje të ngushta me oficerë dhe pak kënaqur të ushtrisë shqiptare. U krijua një organizat nga Komiteti Shqipëria e Lirë i New Yorkut, Rezistenca Antikomuniste Shqiptare, krijuar nga CIA, do më thënë që këta mirnin për shqipër shlirimin e Shqipëris nga komunizmi. Më datën 20 nëntor 1974, Sotoku me Tomën dhe Det Mërçani unisëm nga Shëbaja, kuptoj itinerar, Athin, Prevez, dhe pasi atje të pajisjeshim me çka na duaj, të kalonim kufirin për në Shqipëri. Më 22 nëntor ishim në filat të Çamëris, dhe në orën 9 mbas dite, ju ngjitëm malit të Stilos. Informacioni doli i sakt nga dy burime. Një burim në Francë, ku kisha unë bashkëpunëtorin që ra në gjurmët, edhe ishte në rrethin vendim marrës të këtij veprimi, dhe në Vjorku, kolegu im, Sokrat Çomo, që bëri të mundur kapjen e Avdul Banushit. Informacionet ne i dhanë që ai ishte nisur për mision në Shqipëri. Kundër zbulimi shqiptar ishte vënë më një herë në dijenit të misionit. Nuk e di nëse i dinte edhe qëllimet, por kishte gabuar në një pikë. Na prisnin të hynim në kepin e Stilos, ndaj kishën dërguar aty për forcime të shumta. Ne ju shmangëm atij drejtimi. Përmes njerëzve tan në Greqi, kishim mundur të rekrutonim një nga komandantët e postës shqiptare të kufirit, duke i dhënë $700 dhe kaluam andej. Ky njeri do të arratise më vonë në Jugosllavi, e sa andejmi do të mbrinte në Kanada.
Njerëzit tan ishin të shumtë dhe atje ishte shpresa dhe mbështetja jonë. Kishin ardhur disa herë në kufi dhe ishin trembur dhe kishin lënë armatime, ishin kthyer prapë. Tani informacioni ishte që ky ka hyrë në Shqipëri. Baza jonë e parë ishte në fshatin Aliko të Sarandës. Atje kishte shtëpinë djali i njërit prej përkrahasve dhe antarëve më besnik të frontit të rezistencës në Amerikë. Ai bënte tregti të madhe dhe kishte ikur nga Shqipëria shpejt. Atje mësuam se djali i tij ishte megjithatë dhëndri kryetari të kooperativës e shofer një herësh. Ky njeri do të na transportonte natën deri në Bamatat të Delvinës. Ne i dhamë atij $100. Ai pranoi të na çonte deri në Gjirokast. Ne morëm vesh që hiri në Shqipëri, është nisur. Dhe kontakt më s'kishim me Abdulin. Në Gjirokastër u strehuam në bazën tonë të përreshme në familjen Jonuzi. Qenë këta njerëz që na prem 5 bileta për në Tiranë. Mirë po nuk ishte e lehtë. Në urën e Subashit ishte vendosur postoblok me polici ushtar të cilë kontroloni të gjitha mjetet dhe njerëzit e panjohur që kalonin andej. Ndaloi dhe autobuzi ku udhëtonim ne. 6 ushtarë rrethuan autobuzin. Ishin të armatosur me automatik. Një grup policësh qëndronin në këmbë para derës së autobuzit. Nuk kishte pikë dyshimi se të dhënat ishin të saktë. Ai grup që pritej kishte deportuar në Shqipëri me gjithë përforcimet e kufirit dhe telat me gjemba të klonuar. Prandaj ishin aktivizuar postobloqe. Oficeri që hyri brenda tha me ton urdhërues: "Nxirni të gjithë pasaportat." U hodha një sy shokëve. Për fat vendet i kishim të ndryshme. Dy nga tanët ishin ulur në fund, dy në mes, ndërsa unë rria pas shoferit autobuzit. Çasti ishte shumë kritik. O vdekje, o liri. Oficeri nisi kontrollin e pasaportave. Me radhë na kaloi edhe ne. Megjithë vëmendje, nuk mundi të diktonte asgjë. Dhe ja, u lehtësuam të gjithë një çast kur ai zbriti në tokë. Por pas oficerit të policisë hyn në autobus tre burra civil. Ata mbanin në krah të lidhur nga një copë beze të kuqe. Kur u hodha një sy, u drithërova. Që të tre ishin fshatar të mit, madje njëri prej tyre ishte bash xhaxha im. Ata kaluan midis pasagjerëve, duke vështruar sa majtas djathas. Kuptohej se kërkonin fytyra të njohura. Kjo më shtoi ankthin. Kërkohesha pikërisht unë. Mirë po nuk njohën askënd, as mua. Kaq shumë kisha ndryshuar. Tek po dilin u pata një çast dobësie. Pash që xhaxha i kishte të ndezur cigaren dhe i thash: "Të lutem, ta ndez pak." Ai më zgjati cigaren dhe nisi të më shikonte me vëmendje. Sytë ta nuk ryqëzuan. Nuk e di se ç'ndrit e tërthort kaloi midis tyre. Gjaku ishte shndruar në dritë dhe ajo dritë nuk mund të tradhonte. Më njohu, o Zot, më njohu. Hoqi disi nervoz cigare nga cigarja ime dhe shpejtoi të dilte. Ne morëm vesh që hiri në Shqipëri, kontakt më s'kishim me Abdulin. Në orën 5 të mbrëmjes, ishim strehuar në familjen Bineri në Tiranë. Tani, informacioni ishte që ky ka hyrë në Shqipëri dhe do tjetë diku në Shalvare. Nëntor 1974. Tirana ishte zbukuruar e gjitha për fest. Nuk e kishim të vështirë të dilim nëpër qytet, aq shumë lëvizje kishte, por gjithçka duhej ta kryenim të nesërme, prandaj nuk lëvizëm nga baza jonë. Për të parë situatën doli njëri nga tanët, Sulejmani, i armatosur me pistolet dhe me granata përfund bluzës. Doli deri në fundin e sheshit Skënderbej. Do të provonte të depërtonte së paku deri te vendi përballë tribunës ku do të vendosej orkestra frymore, por nuk arriti dot qyshat mbasdite. Dikush i kërkoi fletyrje dhe ai tha se nuk e kishte. Ç'është kjo fletyrje, tha ai.
Donte të shihte një të till dhe të shikoni mundësinë të kopjonin disa të tilla, por nuk ishte e mundur. Tu nuk mund t'i vësh fajin e zbulimit sepse ti e ke informacionin, por nuk e ke sakt. Është i pjesëm. Sulejmani u kthye më një herë dhe na njoftoi për gjithçka. Vendosa të dilja edhe vetë një herë. Vërtet ju afrova deri vendit të tribunës dhe par se atje ishte vështirë, shumë e vështirë. Dhjetra e dhjetra punojës të sigurimit të veshur civil, policë ushtar me automatike të veshur me rroba parade silleshin andej. Kundër zbulimi bëri kërkimet. Si duket, punëtorët operativ që duhet të shkonte dhe të bënte të matjen e terenit, nuk e kishte në librin pikë të nxehtë atë familje dhe këtu. Duke ditur që kjo ishte një familje që duhet të ishte e skeduar për mua, si gjikojun, si zbulus. E kush mund ta mendonte nga njerëzit e zakonshëm se në atë ditë të atij parakalimi që dukej se gjithçka shkonte fjollë dhe se buzëqeshjet e Enver Hoxhës nuk kishin ndonjë breng, por në të vërtetë, jo vetëm kadria Zbiu me ushtrinë e padukshme të sigurimit sekret, por gjithë elita komuniste nuk mund të kenë marrë frymë lirisht, teksa kanë qenë në DNA të grupit të rrezikshëm diversionist që ndiqte paradën ushtarake të maskuar mes turmës anës bulevardit. Unë e dija se ndoshta edhe fotografia ime tani është shpërndar gjithandej. Prandaj më zinte syri shumë golemas, pra bashkëshatar të mit që shërbenin aty. Askush nga qytetarët e Shqipërisë dhe vetë banorët që merrnin pjesë të ftuar në demonstrimin madhështor ushtarak nuk mund ta shkonin ndërmend se mes tyre ishin njerëzit që kishin ardhur posaçërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të atentatuar udhëheqësin. Të nesëmen, më 29 nëntor tentuam të afroheshim edhe një herë në tribunë, por qysh nga ura e lanës, gjithçka ishte në kontroll të rrept. Ishte e pamundur të hidheshin bomba deri në tribunë. Kështu që u detyruam të ndiqnim ceremoninë. Askush në atë kohë, teksa ndiqte fillimin e ceremonisë së parakalimit, nuk do të mësonte dhe as nuk do të kuptonte se pse ishte prishur agjenda e veprimeve të udhëheqësit të Shtetit Komunist, i cili nuk ka dalë i pari në tribunën ekzaltuese, por së pari ka dalë Haxhi Leshi dhe vetëm kur do të kalonin 8 apo 10 minuta, Leshi do të shmangej nga pozicioni qendror i tribunës për t'ia lënë vendin Hoxhës, që do të dilte pas pak. Këtë gjë e dinte edhe veten Enver Hoxha, i cili me sa kuptohet ka qenë i detyruar të binde i sugjerimit të njerëzve të sigurisë për të mos dali pari në tribunën qendrore, por dalja e tij të zëvendësoi nga dikush tjetër, deri në përjashtimin e mundësisë së eliminimit në rastin e goditjes së parë. Mbaj mend se i pari doli në tribun Haxhi Leshi, kryetari i presidiumit të Kuvendit Popullor të Shqipërisë, më pas vetë Enver Hoxha. Haxhi u spostua nga qendra për t'i lënë vendin diktatorit. Më pas hynë të gjithë byroistët. Oficeri Bejto i raportoi diktatorit dhe parada filloi. Ishte e pamundur çdo veprim. Shpejt u detyruam të ktheheshim në bazën tonë për të mos e ndërlikuar situatën. Përveç survejimit misterioz të kalimtarve të zakonshëm në Tiranë, me dhjetra forca të dukshme nga shiritat e kuq që qarkonin krahun e majt, mes të cilëve shumë e shumë civil, të ardhur që nga fshati Golemi Gjirokastrës, prej nga ishte veti shumë skeduari Abdul Banushi, patrullonin demonstrativisht në çdo cepë rrugës të kryeqytetit, të mbuluar me banderolat e festës. Nga kushdo prej këtyre njerëzve të alarmuar, kishte të qartë faktin se përsa kohë që banda e Abdul Banushit e armatosur deri në dhëmb dhe e ardhur posaçërisht nga New Yorku, qarkullonte e lirë, jeta e udhëheqësit nuk konsideroi e siguruar.
Tani, këtu u muan informacioni dhe u bën kërkimet. Nuk arritin të lokalizonin. Shumë golemas kishin dalë për të më kapur. Në taracën e shtëpisë ku kishin bazën ishte vendosur një roje. Vona i na njoftoi se disa civil vështronin her pas here nga shtëpia, madje nga taraca. Ti ishim valla gjendë të sigurimit. Ti ishim dekonspiruar, sidoqoftë duhej marr një mas. Dhe ne u detyruam të dilim natën nga kati i dytë me litar pas pallatit. U larguam në kempër në Yzberish ku kishim një bazë tjetër.